Ditët e fundit, zona mjaft e frekuentuar në qytetin e Durrësit, siç është shëtitoria Tavlandja, është mbushur me stola, një dëshirë përmbushur e qytetarëve për të pasur vende qendrimi. Janë qytetarë dursak të cilët ditët e fundit kanë vënë re që shëtitoria është mbushur me stola, duke e bërë qendrimin gjatë orëve të mbrëmjes më të lehtë. E ashtu quajtura lungomare në jug perëndim të qytetit është pjesa më e frekuentuar nga qytetarët, veçanërisht në orët e mbrëmjes. Punimet për rihabilitimin e shëtitores nisën 2 vite më parë me financim të qeverisë shqiptare, ndërsa projekti u zbatua nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Bashkinë Durrës. Projekti kapi vlerën 4.2 milion euro që u dha në formën e kredisë nga Banka Botërore.